Ambasadorja e SBA-s Yuri Kim dhe ai delegacionit të Bashkimit Evropian Luigi Soreka kanë përshëndetur certifikimin e 28 hetuesve të parë të Byrosë Kombëtare të Hetimit. Në një reagim në Twitter, Kim shkruan se SPAK po ndjek penalisht më shumë, po konfiskon pasuri dhe po çon kriminalet pas hekurave. Ambasadorja Kim vlerësoi edhe institucionet e tjera të drejtësisë për të cilat deklaroi se po funksionojnë dhe vijojnë punën, ndërsa vuri theksin tek reforma në drejtësi, që si pasaj po ecën përpara, edhe pse djemtë keqinj nuk e duan. Gjukata kushtetuese po funksionon, gjukata e lartë po shqyrton çështja, ndërsa vetingu po vazhdon punën. Inspektorët e BKH-s po trajnohen dhe reforma në drejtësi nuk është e lehtë, e shpejt apo e përsosur, por po ecën përpara edhe nëse të keqinj nuk e duan këtë. Ndërsa në mesazhin e tij, kryediplomati i BE-s mirëpriti procesin e verifikimit të kandidatëve të parë dhe theksoi rëndësinë në një thirrje të dytë për hetues të BKH-s. Ne mirëpresim përfundimin e procesit të verifikimit për kandidatët e parë për hetuesit të Byrosë Kombëtare të Hetimit. Urime grave dhe burave që e përfunduan me sukses, tani do të fillojnë trajnimin e specializuar. E rëndësishme është të filloni një thirrje të dytë për hetues. Bashkimi Evropian vazhdon të mbështesë SPAK.